Sot kemi mbritur direktu edhe nga gjendja katastrofike financiare e të tre kompanive që bëjnë kanë pjesën e duanit në sektorin elektronik, veçanërisht të operatorit sistemit të shpërndarjes, OSHE apo OSHE, si quhet sot. OSHE-ja sot, palët e treta kanë borx ndaj OSHE-s sot 625 milion euro. Një shifër tmerrsisht e lartë, familjar dhe biznese, buxhetor dhe jo buxhetor. Si shpjegohet që janë familjarët kur u bë një reformë shumë e madhe ndër reformat e para që ndërmori kryeministri Edi Rama, që familjarët të qoheshin deri në burg nëse nuk paguanin atë faturën e vogël që energjisë. Janë çuar familjarët në burg, mbi 15 veta në Mosgaboj kanë kryer vetvrasje në pamundësi për të paguar 12.000 lekë vjetra, 13.000 lekë vjetra. Ja ku jemi sot, Me gjithë pretendimet e reduktimit të humbjeve, të rritjes së arktimeve, pretendimet si fitore shumë më madhe dhe besoj kanë qenë vërteta të viteve ku OSHE-ja dilte me 130 milion euro fitim. E dini që ka vite që delin me mbi 100 milion euro fitim OSHE-ja? Domethënë, kjo pra është pyetja më e madhe. Si ka mundësi sot OSHE-ja ndodhet në këtë grop financiare, kur del administratori i përgjithshëm Greg Duart lart dhe thotë s'kemë ç'bëjmë viti fat, jo më jo. 2018-a. Ka qenë vitet më i mbarse ky. Në 10 vjeçarin e fundit, mos gaboj 2018-a dhe ky vit janë vitet me prurjet më të larta, me rreshtjet më të larta, me mundësitë për të krijuar rezervën më të lartë energjetike. Ty jap shembuj. Korporata ka prodhuar 4.5 teravat. Teravat energji, kilovator janë milion 4.5 milion për të qenë më të saktë, më të pretendimshëm. Milion megavat, po i themi, 4.5 milion megavat. Deri në fillim të shtatorit, diçka e tillë. 3.2 i ka përdorur OSHE-ja për të plotësuar detyrimin që ka për të furnizuar konsumatorët familjar. 1.3 tjerat kanë dalë në eksport. Për të kuptuar sa i mirë është viti, Shqipëria, pra, jo Shqipëria, po Keshi ka detyrimin t'i ofroj OSHE-s në vit 4.6. Pra, 4.5 i ka prodhuar tashmë. Dhe çfarë kemi për para, më ndohet jetë stina e reshjeve. Pra, me këtë që po thoni, zoti Bozdo, kriza e energjisë elektrike nuk pas ka fare lidhje... Bedi, bota flet për krizë energjetike, sepse 70% e konsumit të energjisë të vendeve të zhvilluara vjen nga gazi natyror. Dhe gazi natyror nga janari deri përpara një javë në Mosgaboj që pas çmimeve ishte rritur 8 herë. Ka një rënje të lehtë këto 5 ditë e fundit, pra 8 herë në bursë. Nga 16 në gati mbi 100 ca. Pra, bota ka shumë drejt flasi për krizën energjetike. Dhe 70% konsumit, 8% konsumit ngroje e manufakturës, ata e kanë të prodhuar nga gazi natyror. Pjesa tjetër që vjen si energji elektrike, që vjen nga centralet bërthamore, nga centralet me qymyr, nga centralet që punojnë me naftë, apo qoftë edhe me gaz, sigurisht që impakton çmimin e energjisë, po çmimi i energjisë impaktohet nga uria që ka bota. Nuk është se energjia mungon dhe kaq. Tani Shqipëria në këtë 4 mujor apo në këtë 6 mujor, si rregull po të shikoni, e thatë dhe unë insertin tuaj, po të shikoni prirjet e dekadës, ne më shumë prodhojmë se sa konsumojmë. Sepse janë, atëherë për çfarë krize jemi duke folur dhe pse kryeministri një javë përpara doli dhe tha këtu do të ndodhi nami dhe ne s'kemi ç'bëjmë gjë tjetër vetëm se do të shkojmë mbrapa tregut. Për çfarë bëri këtë kryeministri? Se pikë pyetja nis këtu. Pse bëri Edi Rama këtë gjë? Pse? Nuk ka pas arsye për ta bërë.